Ditën e sotme, nën kryetari I Partisë Demokratike Durrës, Arlin Boshku, ka publikuar një tabelë në rrjetin social Facebook të shoqëruar me fjalët. Kaq duhet të paguaj një infektuar me COVID-19 për të kuruar në shtëpi. Imagjinoni nëse do të jeni larg qoftë në spital. Sipas nën kryetarit demokrat të qytetit bregdetar, për 14 ditë kurim dhe 16 ditë vijim regjimi, kosto për një familje me 2 persona të prekur nga koronavirusi shkon në 278.200 lekë. Ku përfshien vizitat, analizat, tamponet, skaneret, pa përfshirë dietën ushqimore. Në vijim, sipas Demokratit Dursak, shpenzimet familjare dedikuar dietës ushqimore dhe ato utilitare rriten me 50%. Shuma për një person të infektuar nga COVID-19 që do të trajtohet në shtëpi për një periudhë 2 javore është 139.000 lekë.